Kemi ndëgju këngën e fundit që Mihria Braja ka sjellë në bashkëpunim me Bajram Dobrën, të cilët kam kënaqësinë të kem në studio. Hello, përshëndetje. Po ti trëndafili. Si trëndafili unë bo, me që vetë 8 marsi ishte djetë. Përshëndetje. Hajde në reato, une. Këtu? Këto. O, Mika, e ki jetë më i melqu rana herë. Jo, me që faqë së me që. Qa është më regional punë këtu? As kom pun tjetër, unë e vetë me që A rana. duhet me nalë shu rana herë? A une kur të është Mihria në studio, ka dalë se du na mu veshë më ndrejtë. Asë më s'me marë prim. Qitash, asë më s'po marë prim pak, po që të cona, po... Të largona pak, se pas na hinë të rritar Bajramit. Adelina, ti për ndryshe bukur po dukesh studion perfekte dhe për shfryzoj nga rasti, me që është hera par që po vite ATV-ja, urime suksese si televizion. Shumë faleminderit. Kështu, prej atit madhet e të poshtë, kun kam pas mundësi telefonin, ja u kemi uru, kështu, por jo zyrtarisht edhe kështu publikisht. Është e vërtet, na ke uru edhe falenderit shumë për këto, por kënaqësi e veçantë që më në fund po takuem edhe po e realizojmë këtë intervistë bashk. Bajram, falenderit që ke orë. Është kënaqësi, falenderit të fesa. Fillimisht do doja sigurisht të ndarjemi tek projekti i fundit që e keni publiku, bashkëpunoni ka herë bashkë sa e di unë, por që veç tash vendoset me orë me një videoklip. Me tonë të drejten, tashmë Bajram Dobra është antari familjes tonë të madhe të Odeonit. Thash, Kompir, a di që Bajram të tregoj një sekret. Kompir prej ko është një intervist, edhe prej qa me publiku këngën e re, edhe kur e thira tha jo, valla me Bajramin vita, se bashkë e kena mo këngën. Jo me naime. Po, me gjitha të, unë të kërkoj falje, po njëkosisht faleminderit që më ke mirë kuptu, sepse tani po e bëj edhe publike që i kam operu sytë sot një muaj, dhe ka qenë kjo njona prej arsyve që nuk kam pas të drejtë. Jo, nuk ka problem, tash unë po të regoj se është dhe gjë normale. Kom pas probleme me dioptri, tash e mira është se unë po shoh bukur, të shoh edhe televizorin ma mirë dhe ty po të shoh ma mirë. Na imin ma mirë. Mos diskutojme. Unë e pyta na imin po ndërlidhëm të kjo tem, tash nem si ka lutë gjatë operimit, tha, mirë shumë brebarë, tha po kam tha një problem, thash, po cilis problemi? Mirja, po shë ma mirë. Tha shumë ma mirë, Po shë ma mirë, ma shumë. Pishe dhe detajet. Thash në ka shku medja kështu. Masive që po publike, që shkoj operacioni? Ka shku shumë mirë, dhe doja me shfrytzu nga rasti me falenderu doktor Ilir Osmanin, i cili ishte njeri u kryesor, i cili mi operoj sytë në një farë mënyre, mi ka hek sytë të mi, mi ka gjido, mi ka bu implant tjerzat, normal, me dioptri, edhe ma ka këty dioptri në nëzero, që ka me këpu njëre ma A ishtë shumë. problematik operacioni, apo ati vështërsi, apo ati komplikime? Jo. Ka zgjatë vetëm 10 minuta njëri sy, edhe 10 minuta syri tjetër. Pas ka qenë procedure e shpejt atëherë? Shumë e shpejt edhe e letë. Normal, me një anestezian lokal, jo total. Kom pas nevoj pak me pushonja një orë mas ndërhyrjes, edhe jom këty në shpe. Edhe kom fillu mandi si me thonë, me vazhdu jetën, po jo ashtu si që e bëjmë jetën normale, me pas kujdes prej dritës, edhe tash janë të më pengu dritat ka pak. A mundemi pak me ullë? Jo, vetëm po të regoj atë, si me thonë, jetën mandej, do me thonë, drita e fort e djelit, normal me syza djelit, edhe e pe menagjaj, ta shumë s'këshyrja ne ku ka drita shumë. E rësum krejt pak studion kështu, jo nuk ka problem, e rëndësi është me undi ju mirë. Por tash po kthehemi pak të këngë dhe të videoklipi, kur e keni gjiru videoklipin, se po supozoj që gjatë kësaj periude, apo te qushim ledh për një det krejt ekipin, hajde dojlim në gjirë. Se ati lu pak rënd flet Bajrami, hajde Bajram. Unë kam respekt edhe për një privilegj kur jam ofer bashkë Bajrami është ma i kulturum se sa që dohet, në disa raste. Po, edhe shumë modest. Kënaqësisht për mund kur flet Mihria për videoklipin ton, po nëse është edhe aja pjesa që thoni me fole unë, pëse jo, su problem. Po. Ne si ekip gjithë zbashku,
Jemi mbledh, kemi diskutu shumë për këtë pjesë këngës, pastaj... A ju mblodhej për një ditë Miriam ju qitën shesh gjirimin? Jo, realisht kanë rrëdhë ndryshe gjonat, jo bashkë në këtë mënyrë. Ja dash këtë situatën ndorë, e thash qëre, ku të kish qef, qysh dush e bojmë, a pëtën nuk është që ju kumë përzishëm, e ka pas dur të lira, edhe ma ndejve që kumë përshtat. Po. Normal, kom dimu sa kom mujtë. Po, ato idet kreative të Miria gjithmonë kanë qenë të jashtëzakonshme. Çdo detaj që ka thonë, ka qenë e jashtëzakonshme. Sa i përket këngës, se do të më sigurisht se kush ka punu, kush ka... Autor të këngës. Autor të këngëve, është Aldi Loca, ai që ka shkruar tekstin, muzikën e ka bërë Zoni Loca, dhe orkestrimin, masteringun e ka bërë Samuel Kodra, gjithë janë këta nga Shqipëria. Pastaj pjesën e videoklipit e ka bërë M Production, një produksion gjigant që për momentin është duke bërë rekordet të videoklipeve. Po ty në rekorde, është e vërtet. Dhe jam jashtëzakonisht për vete, po flasë sigurisht edhe Miria, s'ka diskutim që ka bërë diçka të jashtëzakonshme të mrekullueshme. Që shkoj bashkëpunimi përgjithsisht. Unë thashë edhe ma herët që keni bashkëpunu edhe ma herët për performancat të ndryshme, por është e para që vizualizohet në këtë formë. Po është e vërtet, është duhet i parë, po. Po, një duhet tjetër e kemi pas, po nuk është që e kemi shoqëru me videoklip. Një bashkëpunim. Qysh shkoj, au përshtatët me ideja, au përshtatët me realizimin, au përshtatët me shijet edhe gjithë qka tjetër? Po, a njeri që nuk mundet me gjithë përshtatje me Miriam, mendoj që nuk i përket pjesës njerëzore. Ja unë e pikën. Ja unë e pikën. është shumë bashkëpunu se e jashtëzakonshme, për mendimin tim është diçka që s'ka fjalë që flitet më tepër. E realizum një bashkëpunim vitin e kaluar nëse nuk gaboj. Edhe ju thash, mos unë gutni me gjiru për programet vitit 3, thash unë se e djegim kongën, takti, me nëzës ju pritke. Normal edhe regjisorit, na imi tha, Ani, na imi është okej, gjithmonë është dakord. E tha, Ani, e gjirojmë për program të vitit 3, shkoj konga, s'patum ko, pandemia, edhe nuk mujtu me bu videoklipin. Mandej, që nështë ka qenë fati i tim. Ishte këngë e bukur, edhe ajo, mirë, po kjo kishte diçka veçanti matë mëdha. Kjo i dha vull. Mirja, pas këtë shku me një videoklip pak ma thjesht, pak ma melankolik, që ashtu qysh është edhe konga, pse vendoset prikrysh në këto lokacione dhe në këtë formën asje, në këtë frymë? Bajrami ka vendos. Pra Bajrami, hajde Bajram. Tham drejten, kam eksploru shumë vende në Shqipëri, për me mujtë me arrit atë pjesën kryesore që ne kemi dash me ba. Edhe kam shku ekstra, i kam përcjell vendet, e kam pa fotografi, po kam shku edhe ekstra, kam pa prej afërmi, që të pakten ne si ekip, gjithë stafit e M Production që kishim me shku atje, ishim pjesa me shkoj edhe nuk ishte fort problem për neve. Po me maltretu Mirien me që atje, mos me konë diçka në regull, ndisha shumë keq pastaj. Janë disa zona që janë malë me ecë, do me thonë pak problematike, po... Pastaj tu i shiqu pjesën Vlorës, kemi pa ato vende dhe fatmirësisht që Miria ishte në Vlorë, edhe kemi kontaktu bashk, edhe kam porosi që a ka mundësi këto vende me shkuj pa, edhe ka shku Miria, le që i ka po ato, Paramendoje, në falë Bajram se duna me ndërhy që to, paramendoje qa që i kulturum është, që po thomën e ka një herë është, tepër ma i kulturum se sa që është rrethi. Edhe në industrinë muzikore, paramendoje të Prandaj po themone se puna e stradës, a vedin duhet me konë hiperaktiv, okej. Edhe unë isha në Vlorë, me që atje kemi një apartamente, kemi një banesë atje, me vlaun e Naimit, të menusën e vlaut dhe djalin e tyre. Hajtë për qef një 3-4 dit, edhe unë ndërko po foli me Naimin në telefon, qa ka që s'ka në Prishtinë, qysh janë i mi, tha. Haj, tha që, tha se më tha Bajrami, tha, është një lagje i mirë në Vlorë, tha, që atje tha po, më tha mu, e jerë keq me të thonë ty. E thash, po Ani, hajtë, thash se masi jom këto shkoj këshyri, une tungë se thash foli vetë, flas vetë me Bajramin. Kryva me Naimin e trasone. O Bajram, ti mu dush më më kalzu, se unë në Vlorë jam, që tu jam, tha. Po më berkes me ta prish pushimin qëtësimi, thash, po na, kush pushim? Kurs jemi nalë, prej ora 8, kur kemi dalë në banesës, derin 8 ora policore në ora 20 u konë, du me thonë, na derin 8 veç që kemi eksploru venin. Kur po më tregon, ma ndej kështu edhe ke shumë mirë se shku me pam, është në qendër të Vlorës, fatmirësisht është edhe afër shtëpisë së pavarësisë, ku është ngrit flamuri në Vlorë, është qyteza Muradia, po? Muradi,
edhe ja vlen me shku në herë kur shkoni ka vlora, me shku të pakten me pini kafe në atë pjesë, është me kaldrema, është tepër mirë. Edhe ti po dukesh ti princeshti, do mos me këto veshjet e bardha, E këto tani jemi koordinu, pak jemi marrë vesh, pak puna e ngjyrave, elegancës, edhe mendoj që ka nga vetë tingujt e këngës edhe teksti edhe një farë niveli, një farë, si me thonë, një farë niveli i kësaj natyre. Edhe ma ndej ram dakord të dytë, besa edhe Naimi gjithashtu, Mirtoni gjithashtu, regjisori i Odeonit dhe njeriu kryesori M Production, edhe kështu funksionum. Pavarësisht kësaj, unë prap këtu jam pa make-up, se ishte mas 2 jave që i kisha operu sytë, edhe veç me pak make-up e kam realizu. Bukur, është e bukur, s'ka diskutim. Me gjithatë e kemi pas grimjerën pranë vetës, prandaj edhe unë e kom najt rahat. Bajramin pak e kom guci, kom thonë rruje se po dokesh ti ma me grimë se one. E kështu që mirë ka shku shumë, ka qenë tepër e rëndësishme që ka shku mirë edhe që jeni do të kënaqur me këtë realizim edhe ku ka ma mirë me bo qef derisa Po, punoj. nëse do një edhe një kuriozitet mi ju thanë, se tash unë i dheza motorat, ja të kjo pika këto, fiks të kjo. Këto e merë, unë kisha dëshirë me dron, me bo qitë pamje qëto, edhe Mirtoni normal, e bujnë gati krejt komplet stafi, me që dronin altë, droni veç unes pak edhe u legra pak poshtë njerë. Edhe provon herën e dytë, a i shumë mirë për i thotë, është zonë ndalume, këto nuk lejohet mu gjiru, edhe dronin e hekom prej kombinimit, edhe mandej Mirtoni i kanë zerë do kuadrat tepër të bukra që kur i kom pa herën e parë, se qëre, edhe në montaj Bajrami ka marrë pjesën jo, kur e kanë kry krejtëm kanë Shka ka interesant me të një, e ka bo kjo, e ka bo kjo, po kom najtë si zoj, diçka, se ditë se si zoj kom najtë, po. Mos po mësohesh ka shpak. E nasht, se ku ka dhe mirë. Sigurisht e ka pas pjesën e besimit. Jo, Jo, mësu kjo krejt sanet vetë me organizu, krejt sanet vetë me bo, është e vërtet kjo që po thot Bajrami, po. Besimit e dikush që e din që nuk lën detajet e të gabume, atër edhe kur më thirën ajde, apo vjen me pa videoklipin edhe nëse ti e dakord me lansu, si më shku e kom pa, ka pas momente që edhe vetë kom bo, wow, adin, a më bo një zemra, bum, po. Hajde. Ka qenë ura dëmën gjesit, edhe e përfundum na me Mirtonin, edhe thash Mirton, ma dërgo linkun privat, që ta shof të shpia, prap, sa të shkojnë shpit që të sonat e këshyri mirë, se mos kemi bonaj, kejtë esenca ishte pjesa e mirjes. Mos po ankohet mirja. Perfekt. Edhe ka ora 2:30 më zgabofsha, ja kam dërgu linkun Naimit, të mirja nuk gëzojsha. Dëtë natës në telefon të miris, a? Edhe shbone, përshaj, respekti nuk në atë komi shkrua, edhe pjesa që me Naimin kam raporte ma të hapura, edhe po pres ma këty përgjigjen, s'ka. Po gjinohet. Unë ishtë tash për di. Po tash për të regoj. Të nesër më në s'ka përgjigjen. Wow, po e thiri Mirton, tash Mirton, lisht, hekja për YouTube-ës, këthej e prap, edhe shtinën premier që prap me punu, së është në regull diçka. Se miria po shun, ku am s'po di kur gjo. Tha ko mundësi, tha përbes, tha ko mundësi. Tha shu okej, edhe po pres mas një ko po më thirë, tha miria dhe Naimi në ora 3, tha vinë, tha në studio, tha me këshyrë, tha videoklip. Unë e veç kështu prej kureshte, si tha shë, o Mirton aji aty, se du me arë me këshyrë klipin nëse e kini kry, a bëden, ta po, hajde. Pjesa kryesore po ulmi, unë edhe Mirton ishëm pa frymë. Qa po po Sa po thot Miria. Së Naimi, super, mirë në regull. Kur ka thonë fjallën e fundit kja, super, Po që shushin Bajram komentet e përgjithshme të njerëzve pas publikimit të projektit? Me thonë drejten, përgjithsi njëtën që kam punu, deri me tash kam punu, jë mundu në pjesën e imazhit me shku që njerëz mi morë gjonat për mirë. S'ka diskutim të kjo pjesë që ka marë mesazhe, fjallë të bukra, pa fundshme. Dhe s'ka diskutim diçka për me full që ka marrë pjesë negative, përveç një komente e poshtë dykun që tha, a ka mundësi mu bo tha një videoklip pa deti. Dhe deshta me ndërry mi thonë që neve si artist nuk është esenca vetëm që ta bësh një këngë edhe ta lancësh. Po është diçka interesant edhe pjesën ku
na mundu me dhonë diçka të bukur për me pa njerëz të bukur. E sidomos për vendin tonë, Shqipërinë pse mos më eksplozu zona të bukura që njerëzit me po sa më shumë, po wow, absolutisht. sa vendi i bukur, pas në mundësi me shku këtu. Domthon është një kontribut sa do i vogël edhe këtë pjesë. Është i rëndësishëm edhe vizualizimi definitivisht, por të talëm pak anash këtë projekt muzikor, do ja dija qysh ka qenë kjo periudhë për juve, me Mirin kom qenë në kontakt kohë pas kohë edhe disa se qysh ka qenë, kemi realizu edhe intervista live edhe gjithçka tjetër, por po m'duket sikur të është kthy disponimi gjatë kësaj periudhe, ndoshta edhe aktivizimi, puna dhe gjithçka për vend vetën. E para e punës mas mirë është që po më xixëllojnë syt. Po shëmlajmi mirë. Adelin, që ka me të thonë, kemi fillu edhe mu adaptu, mu ambientu. Do me thonë, po ndodhë me gjithë botën, nuk është që është të ndodhë vëq me neve. Mandej, unë jam kompi aty në njerëzve që nuk e du jetën me jetu në ajer, por e du jetën të planifikume, me shumë impenime, me programe, videoklipe, këngë, projekte, krejt këto. Tash kam fillu mu mësu. Edhe që shto, okej, nesër, apo më thirë, dalim kafe, po dalim edhe po pim. Edhe pse kam fillu me ju thona diçka, po vinim rana në shpipim kafe, se po pritoj edhe me dalë. Me thonë, qysht cilët ka njerë jeta, cilë ashtu dhe të ambientosh. Me gjitha të njeri është qenje që ambientohet. Shumë e vërtet. Është e pa qetë si qenje, por me gjitha të ambientohet. Kur i përmende këto ftesat në shtëpi, po më kujtojt tash së voni, po ata stafin Teonë Mbanesë dhe po na bën njëri prej kolegëve. A dini cila është kënga e parë elektro shqip, thash hajde, edhe lëshoj këngën. Eja, hape zemrën, sa e knova është ashtë e dera që atë. Do me tonë na me që të këngë kena valzus disa, për me të këthy tash në kujtimet e vjetra, sa po të mungën që ajo ko? Po mungon valajnë shumë. Do me thonë, a diçka mas shumë të dje mu ka dhim së, si me thonë, si datë, si puna e 8 marsit që është. Shumë femra e presin atë ditë me dalë dhe mu knaqë në neja të ndryshme me vjerat, me nanat, me motrat, halat, tezat, me krejt, dyqysh mu mledh gra, apëden. Edhe nuk u majtë, do me thonë, të vjen gjyna. është majtë dikon vende, po nuk është që u majtë qysh majtë gjithë. Edhe normal, unë e dje kam najtë në shpe. Jo, në realitet pas në dalë për drejk me mikeshën time e cila më thiri, normal, ma ndej lullet prej naimit platorit. Edhe qka ka qenë e bukra se më ka ardhe dhe një buket me lulle me porosi prej ulqinit, më boni shumë për shtypje dhe ajo shumë faleminderit krejtve. Do me thonë, edhe kështu e kalova ditën. A në realitet për 8 mars nëse mundet njëri u muqkyn 3 vena knana, vëden. E më ka mungu dje kjo atmosferë, se unë e gëzona kër isha gratë, sidomos ato shumë të moshuara që janë, edhe që knaqen të na pa neve, s'po flasë veç për veti, po flasë përgjithsi për estradën. Se janë do nana, ose do vjera, që shumë rrallë kanë knaqësin, me pas rastin edhe mundësin, me u taku me njës televizorit. Edhe ma ndej, kur takohen, knaqen për zgjale. E shijojnë maksimalisht. Edhe unë knaqna barabar me to. Edhe nëse lypin 700 herë fotografi me bone, 700 herë i boja të fotografi. Ajo ndjesi djem ka mungu. Veç për shqita arsye. Në fakt po na mungojnë edhe neve performancat e juve live me ju po kështu për sa afërme dhe me ju ndëgju, po shpresojmë që kjo kohë të kthehet sa më shpejt. Pezo vetën ka nere që shto të knu në selfie, asi po prapo mdoket jo se është ajo palidhje. Krejt palidhje. Por unë e pi falenderoj shumë që keni qenë pjesë e këtij emisioni. Knaçi gjithmonë mu minuta të më shkojnë kështu sikur mos me koneç kur jemi në studio. Ka 20 minuta bash. Unë buni shumë për shtypje që do doja ti falenderoja krejt stafin emisionit tënë, në regjia atje se kur lëshut kongën, na prit që me arti dera, ata kanë fillu me valzu, që kjo është komplimenti ma i mirë që na e marim për kongën. Kështu që besoj që me pas famu në studio. Ani, kur të dhezësh në jere që ashtu, bo nja vitës një video se sa zbur nga që mu me dëshmi, se këzona. Okej, shumë shpejt, po menoj sa artë është mundësia kome ta dërgu, që po më vjen keqës ti këna dërgu vedot me këto kjo puna e kongës eja, kjo është kongë shumë e bukur, është kongë e vjetër. E diskutoj shumë në atë kohë, qëfar valzimi, qëfar duke, qëfar gjithka tjetër. Po, këtu besa jam si manekena.
Ase ta shkeq jetu Jalon. Si më pas majt të jera. Ase ta shkeq jetu Jalon. Kënaqësi shumë e madhe që keni Faleminderit qenë dhe shpresoj ju pas në Faleminderit shumë Adelin. Zoti ju rujt, faleminderit Shumë faleminderit. Ishte kjo biseda në studio, ne me këtë bisedë po e përfundojmë këtë edicion të emisionit Studio A, duke ju falenderuar krejt juve që keni qenë me neve qysh prej orës